Surija El Kef. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirëshmit, mëshirë plotit. Të gjithë lavdrimet i qofshin vetëm Allahut, i cili i ka shpallur robit vet Muhammedit, librin, Kur'anin, dhe nuk ka lejuar në të asnjë shtrembrim. Një libër të drejtë e pa kundërthënie, për të paralajmëruar një dënim të rëndë prej tij për jo besimtarët, e për t'i përgëzuar besimtarët që bëjnë veprat mira, se do të kenë një shpërblim të mrekullueshëm, xhenetit, në të cilin do të qëndrojnë përgjithmonë. Si edhe për t'i paralajmëruar ata që thonë se Allahu ka birë, kur farë dijenie nuk kanë ata për këtë dhe as etrit e tyre nuk kishin. Sa e rëndë është ajo fjalë që del nga gojët e tyre, ajo që thonë ata është veç se gënjeshtër. Mosval do të shkatrosh veten nga pikëllimi nëse ata nuk besojnë në këtë fjalë, Kur'an. Gjithçka në tokë, ne e kemi bërë vetëm si stoli për t'i provuar se cili prej tyre do t'jetë më vepërmirë. Çfarë ka në tokë, do t'a bëjmë pluhur edhe. A mos mendove ti se shokët e shpellës së Rekimit ishin nga shenjat tona më të çuditshme? Kur djelmoshat u strehuan në shpellë, thanë, o Zoti ynë, na dhuro mëshirë nga ana jote dhe na jep udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. Ne u ambyllëm veshët, i vumë në gjumë në shpellë për shumë vite me radhë që të mos dëgjoni. Pastaj zgjuam për të parë se cili prej dy grupeve do të ishte më i mirë në llogaritjen e viteve të qëndrimit në gjumë. Ne po të tregojmë historinë e tyre me saktësi. Ata qenë djelmosha që kishin besuar në Zotin e tyre dhe ne u ashtuam atyre udhëzimin. Ne i forcuam zemrat e tyre me besim të qëndrueshëm dhe ja ata u ngritën dhe thanë, Zoti ynë është Zoti i qijeve dhe i tokës, ne kur nuk do të adhurojmë as një zot tjetër përveç ti, po ta bënim këtë, do të thoshim një gënjeshtër të shëmtuar. Këta njerëzit tanë kanë adhuruar zotat të tjerë përveç ati, përse nuk sjellin ata një argument qartë e bindës për atë që bëjnë? A ka më keq bërë se ai që shpiv gënjeshtra ndaj Allahut? Për deri sa jeni larguar prej tyre dhe prej asaj që ata adhurojnë përveç Allahut, atëherë strehohuni në shpellë. Zoti juaj do t'ju dhurojë nga mëshira e tij e gjerë dhe do t'ju lehtësoj çështjen tuaj dhe çdo gjë që është në dobin tuaj. Dhe ti e shihje diellin. Kur agonte, anonte prej shpellës tyre nga ana e djathtë, e kur përëndon të largohi nga ana e majtë e tyre dhe ata ishin një vënd të gjërë në mes të saj. Kjo është një nga shenjat e Allahut. Atë që e udhëzon Allahu, a i është i udhëzuar dhe atë që a i e lënë humbje, ti nuk do të gjesh për të asë një mbështetës që do të aqonte në rrugën e drejtë. Ti do të mendoje se ata janë zgjuar ndërsa ishin duke fjetë. Ne i rotullonim herë në kraun e djathë e herë në të majtin. Qeni i tyre i kishte shtrirë këmbët e para pranë hyrjes. Si kur të kishte hasur në ta, me siguri do të kishte ikur i mbushur me frikë për i tyre. Kështu, ne i zgjuam ata që të mund të apyesnin njeri tjetrin, se sa gjatë kishin fjetur. Njeri për i tyre foli e tha, sa keni ndenjur këtu? Ata thanë, kemi ndejtur ndoshta një ditë ose një pjesë të ditës. Më në fund ata thanë, Zoti juaj e di më së miri se sa keni ndejtur këtu. Tani dërgojeni njërin prej jush me këto monedha argjendi në qytet, që të zgjedh ushqimin më të mirë dhe t'ju asjell juve. Dhe le të ketë shumë kujdes e mirësjellje, e të mos i jap të kuptojë askujt për ju. Sepse nëse ata të qytetit vinë te ju, do t'ju vrasin me gurë, ose do t'ju kthejnë në fenë e tyre, atëhere kur nuk keni për të shpëtuar. Dhe kështu e bëm rastin e tyre të njohur të njerëzit që të kuptojnë
se premtimi i Allahut për ringjalljen është i sigurt dhe se nuk mund të ketë asnjë dyshim për orën e gjykimit. Dhe ja, ata bisedonin për çështjen e tyre me njëri tjetrin. Disa thanë, ndërtoi uni atyre një ndërtesë si shenjë. Zoti i tyre di më së miri për ta. Ndërsa ata që ishin më të pushtetshëm thanë, do të ndërtojmë një vend adhurimi, tempull, në hyrjen e tyre. Disa thonë, ishin tre dhe i katërt ishte qeni, të tjerët thonë, ishin pesë dhe i gjashtë ishte qeni. Këto janë hamendësi. Ka edhe të tjerë që thonë, ishin shtatë dhe i tetë ishte qeni. Thuaj, Zoti ime di më së miri numrin e tyre. Janë vetëm pak që e din çështjen e tyre, prandaj mos polemizo për ta, o Muhammed, përveç se me atë që është e qartë, dhe mos pyet askënd për ta. Dhe mos thuaj kurse si për diçka, unë do ta bëj patjetër këtë e atë nesër. Pashtuar, në dashtë Allah. E kur të harosh, përmende Zotin të ndëthuaj, shpresoj se Zoti im do të m'jap një udhëzim edhe më të mirë. Ata që ndruan në shpellë në tyre 300 vjet, diellor, duke shtuar 9 për vitet hanore, thuaj, Allahu e di më së miri sa kanë ndejtur. Ati i takon fshehtësia e qiellit dhe e tokës. Sa qartë shikon ai gjithçka dhe sa mirë dëgjon ai gjithçka. Përveç ti, Allahut, ata, njerëzit, nuk kanë asnjë mbrojtës. Në vendimin e ti, nuk mund të përzihet askush. Lexo atë që të është shpallur ty nga libri i Zotit tënd. Askush nuk mund t'i ndryshoj fjalët e ti, dhe ti nuk do të mund të gjesh asnjë streh e mbrojtje, përveç se tek ai. Bëj durim e qëndro vetëm me ata që e lusin Zotin e tyre mëngjes e mbrëmje, e që kanë për qëllim kënaqësinë e tij dhe mos i hiq syt prej tyre të kërkosh stolitë kësaj bote. Mos ju bindë atij që ja kemi shkujdesur zemrën prej përmendjes son dhe i është dhënë epshit vet, sepse puna e tij ka mbaruar. Dhe thuaj, e vërteta është nga Zoti juaj, e kush të doj, let besoj, e kush të doj, let mohoj. Por jo besimtarët, ne kemi përgatitur një zjarë, muret e cili do t'i rëthojnë ata. E nëse kërkojnë shpëtim, do t'u jepet ujë nxehtë si bakër i shkrirë që do t'u apërvloj fytyrat. Sa e të mërshme është ajo pije, sa vendi keq është ai. Leta din ata që besuan dhe bën veprat mira se ne, nuk do t'ja humbim shpërblimin ati që është bamirës. Ata e kanë vendin në gjenetin e adnit, në për të cilin rjedhin lumej. Ata do të stolisen me byzylyk floriri dhe do të veshin robat të gjelbra prej mëndafshit holdet të trasht të qëndisur. Atje do të qëndrojnë të mbështetur në shtretur të lartë. Sa shpërblimi mrekullueshëm, sa vendi bukur është ai. Tregoju atyre si shembul historinë e dy njerëzve. Njerit prej tyre ne i dhamë dy kopshte rushi, vreshta, dhe ato i rëthuam me hurma, e midis tyre kishte fusha me bimë të tjera. Të dy kopshtet jepnin frutat e veta pas një mangësi. Midis tyre ne bëm të rjedh një lumë. A i pati prodhimet shumët. Duke ju krenuar, i tha shokut vetë besimtar. Unë kam pasuri më shumë se sa ti dhe kam kra më të fortë. Kur ai hyri në kopshtin e vetë së bashku me besimtarin, duke dëmtuar vetë vetën me mos besim, tha, unë nuk mendoj se kjo pasuri do të shkatërohet ndonjëherë. As nuk besoj se ora e kiametit do të vinë ndonjëherë. Por edhe nëse do të më kthejnë te Zoti im, pa dyshim do të gjej diçka edhe më të mirë se kjo pasuri. Shoku i vetë, besimtar, duke e qortuar i tha, a e mohove atë që të krijoj nga dheu, pastaj nga një pikë ujë dhe pastaj të bëri njeri të plot? Por unë besoj se Allahu është Zoti im
dhe unë nuk i bëj shok zotit tim askand. Përse nuk the kur hyre në kopshtin tënd, çfarë do Allahu bëhet, s'ka fuqi i pandihmën e Allahut. Edhe pse më sheh se unë kam më pak pasuri dhe fëmijë se sa ty, unë pres që zoti im të më jap diçka më të mirë se kopshti yt. Ndërsa për kopshtin tënd pres ndonjë fatkeqësi nga qielli, e ai të gëdhi i rafshuar. Ose ti shteroj ujë dhe ti të mos e gjesh më kur. Dhe kopshtet e ti u shkatruan vërtet. Ai përplaste shuplakat për shpenzimet që kishte bërë në to. Ato u shkatruan që në rranjë, prandaj ai thoshte, oj, mjeri unë, si kur të mos i kisha bërë shok zotit tim. A ti nuk i doli ndonjë kra që të ndihmonte nga dënimi Allahut, ndërko që edhe vetë nuk mundi të ndalonte. Në të tila sprova ndihma vjen vetëm nga Allahu, zoti i vërtet. A i është më i miri shpërblyës dhe a i je përfundimin më të mirë. Tregoju atyre shembulin e jetës së kësaj bote. Ajo është si ujë që ne e lëshojmë nga qielli dhe bima e tokës e thithëtë, por më pas ajo bëhet si bari thatë që e shpërndaj në errat. Allahu ka fuqi për gjithçka. Pasuria dhe fëmijët janë stoli e jetës së kësaj bote, por veprat e mira që mbeten gjithmonë janë më të mira te Zoti yt dhe janë shpresa më e mirë. Një ditë ne do t'i shkulim malet dhe do t'a shohësh tokën të shesht e të shkret dhe ne do t'i tubojmë të gjithë pa lënë askan pas. Ata do të sillen të gjithë para Zotit tan të rreshtuar e do t'u thuhet: tashmë keni ardhur para nesh ashtu siç ju patëm krijuar herën e parë. Por ju o mohues, mendonit se ne nuk do të caktonim për ju një ditë takimi për gjykim. Kur libri i punëve do t'u vijet për para, ti do t'i shohësh gjunahqarët të friksuar nga shënimet në të që do të thonë, të mjerët ne, çfarë është ky libër që nuk ka lënë asnjë vepër të madhe apo të vogël pa shënuar? Aty do të gjejnë të shënuar gjithçka që kanë bërë. Zoti yt nuk i bën padrejtësi askujt. Kur u tham me legëve, bëni sejdë për Ademin, ata ranë në seqde, përveç i blisi. A i qenjë nga gjindët që nuk e respektoj urdrin e Zotit vetë. Val, anë vendin tim do të konsideroni si mik atë dhe pasartësit e ti, nërsa ata janë armiqtuaj? Sa këmbimi shëmtuar dhe i pa drejtësht ky. Unë nuk i bëra ata, shejtanët dëshmitar të krijimit të qijeve të tokës, e as të krijimit të vetë atyre. Unë kur nuk do të merja për ndihmëtar ata që qojnë njerëzit në humbje. Një dit, a i do të thotë, thirini për ndihmëta, për të cilët pretenduat se janë shok të mi. Ata do t'i thrasim, por idhujt nuk do t'u përgjigje. Ne do t'u fusim urrejtje si dënim mes tyre. Keqbërësit do të shohin zjarin dhe do të binden se do të hidhen në të dhe se nuk do të gjejnë shtek dalje prej ti. Në këtë Kur'an, ne u kemi shpjeguar njerëzve çdo lloj shembulli, por njeriu kundërshton më shumë se çdo kush tjetër. Pas ardhjes së udhëzimit, njerëzit nuk i pengon asgjë që të besojnë dhe t'i kërkojnë falje Zotit të tyre. Ata veç presin t'u bien edhe atyre fatkeqësitë e popujve të parë, ose t'u vi dënimi balë për balë. Ne i dërgojmë profetët veç se si përgëzues e qërtues, por ata që mohojnë, përdorin të pavërtetat në polemikat e tyre, me qëllim që përmes tyre të dopsojnë të vërtetën. Ata tallen me argumentet e mia dhe me ata që kërcënohen. E kush është më i pa drejt se ai, i cili pasi këshillohet me argumentet e Zotit vetë, u akthen shpinën atyre dhe haron atë që bëri me duart e veta? Ne kemi vënë mbi zemrat e tyre mbules që të mos e kuptojnë atë Kur'anin dhe në veshët e tyre shurdhërin. Prandaj edhe nëse i thret në rrugë të drejt, ata nuk do të pranojnë kur udhëzimin. Por, Zoti yt fal shumë
dhe ka mëshirë të madhe. Si kur ti ndëshkonte me njëherë për atë që kanë vepruar, do t'ua përshpejton të dënimin. Por ata i pret koha e premtuar për llogari nga e cila nuk kanë për të gjetur strehim. Ne i shkatruam ata popuj kur bën pa drejtësi, dhe për shkatrimin e tyre patën caktuar një afat të pakthyeshëm. Kujto, kur Musa i tha djaloshit që e shoqëronte, nuk do të ndalem deri sa të arri vend takimin e dy deteve, edhe si kur të më duhet të udhtoj shumë gjatë. Kur arritën në vendin ku bashkoheshin dy detet, ata e haruan peshkun e tyre, i cili mori rrugën e vete u fut në det. Pasi e kaluan atë vend, a i tha djaloshit, na jep ushqimin se na lodhi shumë ky udhtim. A i, djaloshi, i tha, eshe, kur që ndruam të shkëmbi, unë e harova peshkun. Përveç shejtanit, askush tjetër nuk më pengoi që ta kujtoja peshkun, që në mënyrë krejtë të çuditshme, u nisë u fut vet në det. Atëhere, tha Musaj, a i atje është vendi që ne po kërkoj. E kështu ata u këthyën edhe njëherë ande nga kishin ardhë. Ata gjetën një nga robë tanë, të cilit i kishim dhuruar mëshirë dhe i kishim mësuar diturit veçan nga ana jo. Musaj i tha ati, Hidrit, a pranon të vi me ty që të më mësosh diçka nga udhëzimi i drejt që të është mësuar ty nga Zoti? Ai, Hidri, tha, sigurisht, ti nuk do të mund të kesh durim me mua. E si mund të durosh për gjëra për cilat nuk ke dituri? Musa i tha, në dashtë Allahu, do të shohësh se do të jem durimtar dhe nuk do të kundërshtoj për asgjë. Ai, Hidri, i tha, nëse më shoqëron, atëre mos më pyet për asgjë, deri sa unë vetë të të flasë për te. Dhe kështu ata u nisën. Kur i hipën në anije, ai, Hidri, hapi një vrim në të. Ai, Musa, i tha, mos valle hape vrimën që ti fundosësh udhëtar të saj. Vërtet bëre një punë shumë të keqe. Hidri tha, a nuk të thash se nuk do të mund të kesh durim me mu? Mos më qërto për faktin që harova, i tha Musaj, dhe mos më vështirëso këtë shoqëri. Ata vazhduan rrugën derisa takuan një fëmijë, të cilin ai, Hidri, e vrau. Ai, Musaj, i tha, si e vrave një njerit pa fajshëm që nuk kishte vrar asnjë? Kjo që bërë është vepër shumë e shëmtuar. Ai, Hidri, tha, a nuk të thash se vërtet ti nuk do të mund të kesh durim me mua? Musa i tha, nëse pas kësaj të pyes për ndonjë gjë, atëherë mos më lejo të të shoqëroj. Tashmë ke arsyetim ndaj meje, të mos më lejosh të të shoqëroj. Vazhduan udhëtimin derisa arritën te banorët e një qyteti e u kërkuan t'u jepnin ushqim. Por, ata nuk i pranuan si mysafirë. Aty gjetën një mur që gati porzohej, e ai, Hidri, e ngriti atë. Musa i tha, si kur të kishe dashur, do t'u merje shpërblim për këtë. Ai, i ditur, i tha, kjo është kohë e ndarjes mes nesh. Tani unë do të tregoj për domethënien e atyre gjërave për të cilat nuk mundet kesh durim. Sa i përket anijes, ajo ishte pronë e disa të varfërve që punonin në det. Unë e bëra atë me cenë, sepse për para tyre ishte një sundues që rëmbën të gjdo anije të regullt. Sa i përket djaloshit, dy prindrit e ti ishin besimtar, prandaj patëm frikë se a i do t'i qonte ata në humbje e në mos besim. Kështu deshëm që Zotit t'u jepte një tjetër fëmijë më të mirë, më të respektueshëm edhe më të dashur. Përsa i përket murit, a i ishte i dy djelmoshave jetim të ati qyteti, e nën të ishte një thesar dhe baba i tyre kishte qenë njeri i mirë. Prandaj, Zoti yt dëshiroi që ata të dy, jetim, ta arrinin pjekurin e tyre dhe ta nxirrnin vetë thesarin e tyre.
Kjo ishte mëshira e Zotit tënd ndaj tyre. Dhe unë nuk bëra asgjë sipas dëshirës sime, por sipas udhëzimit të Zotit. Ky është sqarimi për ato gjëra për të cilat nuk mundet të kesh durim. Ata të pyesin për Dhulkarnejnin. Thuaju, do t'ju tregoj disa gjëra rreth tij. Ne i dham pushtet në tokë dhe mjete për çdo gjë. Kështu, ai ndërmori një udhtim. Vazhdoi rrugën derisa arriti atje ku perëndonte dielli. Ai pasë dielli perëndonte në një burim të zi dhe atje gjeti një popull. Ne i tham, o Dhulkarnejn, ata mund t'i dënosh ose mund t'i trajtosh mirë. Ai, Dhulkarnejni, i tha, atë që vazhdon me padrejtësi, ne do t'a dënojmë. Pastaj, ai do të kthehet te Zoti i vet, i cili do t'a dënoj me një ndëshkim të tmerrshëm. Ndërsa ai që beson dhe bën vepra të mira, do të ketë shpërblimin më të mirë dhe ne do t'i japim lehtësira. Më pas, ai u nis sërish për udhë. Vazhdoi derisa arriti atje ku linte dielli. Ai pasë dielli linte atje ku ishte një popull, të cilin e kishin bërë të pambrojtur prej tij, diellit. Kështu ndodhi dhe ne dinim gjithçka për të, për forcën dhe sundimin e tij të drejtë. Pastaj mori një rrugë tjetër. Vazhdoi derisa arriti mes dy maleve. Atje gjeti një popull që thuajse nuk kuptonte asnjë gjuhë tjetër. Ata i thanë, o Dhulkarnejn, je gjugjët dhe ma gjugjët po sjellin shkatërime në tokë. A pranon që të të paguajmë dhe të na ngresh një mur mes nesh dhe atyre? Ai tha, ajo që më ka dhënë Zoti im është shumë herë më e mirë, por ju më ndihmoni me fuqi punëtore që të ngrej një mur të fortë mes jush dhe mes atyre. Më sillni hekur. Pasi e ngriti në nivel me dy shpatet e maleve, tha, ndizeni atë. Kur nisi të vlonte, tha, më sillni bakër të shkrirë që ta hedh këtu. Në këtë mënyrë, ata nuk mund ta kapërcenin e as ta çanin më. Ai tha, kjo ishte mirësi nga Zoti im. Megjithatë, kur të vi çasti i vendimit të Zotit tim, ai do ta bëj rrafsh atë. Vendimi i Zotit tim është i sigurt. Atë ditë ne do t'i bëjmë ata të përzihen si val njëra me tjetrën. Pastaj do t'i fryhet surit dhe do t'u bohen gjithë bashk. Atë ditë ne do t'u atregojmë haptazi i xhehenemin jo besimtarve, atyre që i kishin sy të verbuar ndaj paralajmërimeve të mia dhe që nuk dëgjonin. Vallë, mendonin jo besimtarët se përveç meje mund të mernin si mbrojtës robët e mi? Ne kemi përgatitur xhehenemin si vend pritës të jo besimtarëve. Thuaj, atë ju tregoj për më të dëshpëruarit me veprat e tyre? Janë ata veprat e cilve asgjësohen që në jetën e kësaj bote, por ata mendojnë se janë duke bërë mirë. Janë ata të cilët nuk i besojnë argumentet e Zotit të tyre e as takimin me të, prandaj veprat e tyre asgjësohen dhe në ditën e gjykimit nuk do t'u japim asnjë peshë atyre. Shpërblimi i tyre është xhehenemi, për shkak se nuk besojnë dhe i marrin për tallje argumentet dhe të dërguarit e mi. Nuk ka dyshim se për ata që besojnë dhe bëjnë punë të mira, vend pritës janë kopshtet e Firdeus. Aty do të jenë gjithmonë dhe kur nuk do të kërkojnë largohen nga ai. Thuaj, si kur deti të ishte boj për të shkruar fjalet e Zotit tim, deti do të shterej para se të përfundonin fjalet e Zotit tim, madje edhe si kur të mernim edhe një tjetër si ai. Thuaj, unë jam thjesht një njeri si kur se edhe ju. Mua më është shpallur se Zoti juaj që meriton të adhurohet, është një dhe i vetëm. Kush shpreson takimin me Zotin e vetë, le të bëj veprat mira dhe në adhurimin ndaj Zotit të ti, të mos përzjej asnjë.